Takimi i ministrave punëve të jashtme në Berlin ishte një mundësi e shkëlqyer për mua për të zhvilluar disa takime me ministrin e jashtëm Steinmeier, ministrin e çështjeve europiane, zyrtar më të lartë në zyrën e kancelarës dhe me kryetarin e komisionit të çështjeve europiane në Bundestag, sepse bashkëpunimi bilateral ndërmjet Shqipërisë dhe Gjermanisë pas procesit Berlinit po vjen duke intensifikuar. Gjithashtu kemi bashkëbiseduar me palën gjermane për procesin e reformave dhe për hapat që do të hedhi Shqipëria në drejtim të integrimit evropian. Status i vendit kandidat, siç kemi theksuar, ishte vetëm një hap i ndërmjetëm në rrugën e gjatë që e pret Shqipërinë në procesin e integrimit evropian, në rrugën e reformave të sundimit së drejtës në ekonomi. Zotëri Ministrë, ju ishit pjesë e konferences të ministrave të jashtëm të balkonit përëndimor, konferences të cilën e ka organizu Instituti Amerikan Aspen dhe ambasada angleze në Berlin. Më të në thuni se për çka u bisedu në gjatë kësaj konference dy ditore? Konferenca u përqëndrua tek nevoja për të intensifikuar në radhë parë procesin e afrimit më tepër të Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian, sikundër në një propozim konkret që vjen nga Gjermania dhe Mbretëria e Bashkuar për të zhbllokuar situatën impas që kalon Bosnia dhe për t'i ofruar Bosnjës përmes instrumenteve specifik një proces më të strukturuar për hyrjen në fuqi të Marrëveshjes së Stabilizimit dhe Asociimit dhe më pas për aplikim për antarësim në Bashkimin Evropian. Ishte një mundësi e mirë për të diskutuar gjithashtu sfidat gjeopolitike në cilën ndodhet sot Europa, impakti që kanë këto sfida për Ballkanin, aq më tepër kur dihet që situata në lindjet e Europës dhe në kësaj është kërcënuese. Gjatë këtyre ditëve ju keni pas disa takime me zyrtarë të lartë të Bundestagut Gjerman, po dhe të Ministrisë e Punëve të Jashtme Gjermane. Çka është bisedu rreth bashkëpunimit të ndërsjellë të shqiptarëve gjermanë? Së pari është diskutuar në bashkëpunimin politik dhe ekonomik ndërmjet dy vendeve tona. Së dyti gjithashtu mes vendeve tona ekziston një klim mjaft pozitive, sidomos e iniciuar me vizitën e kryeministrit Rama në Berlin dhe me atë çka u zyrtarizua në procesin e Berlinit dhe në dokumentin e Berlinit. Objektivat politik dhe ekonomik janë shumë të qartë, ne duam që të kontribuojmë që rajoni jon të jetë sa më shpejt i ndërlidhur fizikisht me Bashkimin Evropian, ne duam gjithashtu të vazhdojmë dhe të thellojmë kursin ton politikës jashtme në rajon, sepse e shohim këtë si të domosdoshëm dhe morim mbështetje gjithashtu nga pala gjermane për pozicionin ton dhe për influencën ton pozitive që ushtrojmë në rajon dhe ne duam gjithashtu që të hedhim hapin e radhës dhe po punojmë për të hedhur hapin e radhës. Natyrisht sfidat janë dha, reformat janë shumë të rëndësishme, me kosto, në disa raste të dhimbshme dhe për këtë nuk diskutohet, nevojitet një bashkëpunim i qartë, i plot dhe i paekuivok politik në të gjitha anët e spektrit. Zotëri Ministër, një detaj që jeme ka rakështu në spikon, takimi me Zelenskë presidentin e Bundestagut ishte para pa, ishte gjysëmore, fatmirësisht ajo zgjati gjysëm ore ma tepër, rafësisht një orë. Ishte kjo për të mirë, apo ishte për ndonjë kritikë? Zëvendës presidentin e Bundestagut mund të konsideroj një mik personal dhe një mik të Shqipërisë. Jam takuar me të edhe para disa javësh, që ka demonstron faktin që ne kemi vendosur të jemi në kontakt vazhdueshëm me autoritetet gjermane në qeveri dhe në Bundestag, po kështu do të fillojmë komunikim, procesin e komunikimit edhe me autoritetet e landeve, duke qenë se ka një peshë specifike në vendimarrjen Gjermani dhe për t'i përfshirë sa më shumë në Ballkan dhe sidomos në Shqipëri. Mora mbështetje jo vetëm nga zëvendës presidenti, por edhe nga gjithë deputetit e pranishëm për kursin pozitiv të reformëve që ka ndërmarë qeveria jonë dhe për rolin ton konstruktiv dhe stabilizus në rajon. Zotëri Ministër, faleminderit.